kanë kënaqësinë të kemi në studio zotin Ferdinand Xhaferaj, deputet e Partisë Demokratike. Zotë Xhaferaj, faleminderit që u bashkuat në Zona Zero. Faleminderit që më ftuat. Një koment për bashkëverisjen, platformën e bashkëverisjes. Ajo flet në vetvete, nuk ka nevojë për koment. Thjesht propagandë. Për çfarë bashkëverisja i flet atyre hallëxhinëve të Elbasanit që i ka ulur përballë? Mos marrim pjesë atë në bashkëverisje të konvencionet. Mos marrim pjesë të investimet. Doli projekt buxheti. Për çfarë bashkëverisja i flet mjekëve dhe arsimtarëve? Që do i arrisë rrogën me 3%, 10.000 lekë vjetra, apo policëve që nuk do i arrisë fare. Për çfarë? Ku marrim pjesë atë në bashkëverisje? Doli kaluam në parlament projekt buxhetin. Dhe edhi si ndaj me thikë, po ta lexoje nga faqja parë deri tek faqja fundit, kishim, bëheshim bashk, qeveritar, ministri mbrojtjes, me ministrin e rendit, me ministrin e financave, me kryeministrin, me zëvendës kryeministrin, të gjithë bëheshim bashk tek fakti që flisnim për konvencione, flisnim për investime, flisnim se kush do marri çfarë tendrash, dhe nga ana tjetër kishim mjekun, arsimtarin, pensionistin, të papunin, që bëheshim bashk te fakti që nuk marrin asgjë. Çfarë bashkëverisje sot, flet kryeministri? Bazuar sepse i thot që jemi të parët në Europë. Për çfarë jemi të parët në Europë? Të parët në rajon dhe në Europë për braktisin e vendit. 348.000 shqiptarë kanë lënë Shqipërinë gjatë qeverisjes tij. 500.000 është numri total. Për çfarë bashkëverisje flet? Dolim në fund të projekti i World Justice Project, projekti drejtësisë globale. Të fundit në Europë për zbatimin e ligjit. Por zbatimi i ligjit tregon shumë. Tregon shumë për ata qytetarë që i ka të rritur ai për bashkëverisje. Ata janë të nëpërkëmbur se ligji nuk zbatohet. Ju kuptoj. Në fakt, jo, jam dakord me ju në gjithë. Është thjesht propagandë. Jam totalisht dakord. Ndoshta do të kishe më shumë të rreqe veshin ndaj kryeministrit nëse situata brenda Partisë Demokratike nuk do ishte kjo që është. Besoj këtu bashkoheni me mua. Jo vetëm bashkohem me ty, po shkoj për te jush, që një nga domosdoshmëritë më të mëdha që kishte ky vend sot ishte pikërisht fakti se kush duhet të ishin mekanizmat apo çfarë solidariteti duhet krijuar midis opozitës, shoqërisë civile dhe shumë aktorëve të tjerë për ta disiplinuar kryeministrin. Se edhe në vendet me demokracinë të konsoliduar, në mandatin e tretë ekziston rreziku i rrëshqitjes në autokraci, jo Shqipëria me një trashëgimi 50 vjeçare komuniste dhe kur drejton ish trashëgimtarja e Partisë Punës. Tendencat për të rrëshqitur janë shumë të mëdha dhe kryeministri i ka vënë. Pra i ka vënë këto tendenca. E vetmja gjë që nuk i duhet Shqipërisë sot është ky zhvillim që po ndodh brenda opozitës. Thjesht që opozita të bënte shërbimin e saj kryesor si një kontrolluese në interes të qytetarëve të kryeministrit. Qëndrojmë te ky zhvillim. Sa fort është dëshira e Zotit Xhaferaj brenda Partisë Demokratike? Ju jeni pjesë e kësaj partie prej vitesh dhe besoj nuk keni parë një ndarje ndasi kaq madhe. Është problemi më i rëndë që ka kaluar Partia Demokratike në këto 30 vite, kur thuhet problemi më i rëndë në një situatë vështirë kaluam edhe me krizën 97-s. Po atëherë ishte një krize PD-s që shoqëroi me një krizë shoqërisë shqiptare. Tani problemi është lokalizuar brenda Partisë Demokratike dhe ajo që e bën më shumë shqetësuese problemin lidhet me faktin jo se brenda Partisë Demokratike nuk ka probleme. Por, iniciativa e nisur nuk i shërben rimëkëmbjes dhe rishëndosjes së Partisë Demokratike. Në mënyrë të argumentuar, bëhet thjesht për interesa personale. Interesat personale qëndrojnë në politikë, por duhet prevalojsh e ardhmja dhe shëndoshja Partisë Demokratike. Këtë nuk e shof. Ardhmja Partisë Demokratike, si mund të jetë në të momente ku kemi dy kuvende, një në 11 dhe një në 18? Një forcë politike që delë e humbur si pasoje vjedhjes së zgjedhjeve në një garë në fillim të këtij viti, të prillit, në mënyrë të padiskutueshme kuptohet që ka probleme të rënda të brendshme. Ne dolëm nga një garë e vjedhur dhe kishte u krijuar një farë kohezioni brenda Partisë Demokratike që kishim një masakër zgjedhore. Dhe ky kohezion nga veriu në qendër deri në jug të vendit u krijua në bazë të dhjetra e dhjetra argumentave dhe evidencave. Të gjitha argumentat dhe evidenca shkonte një drejtim. Që pushteti përdori shtetin për të fituar zgjedhjet.
para për përkrahjen sociale, marrjen punë në mënyrë të përkohshme, miliona për për ndërtimin dhe me gjithë këto gjëra të thëna dhe të rithëna bazuar në evidencë dhe argumenta, Partia Demokratike doli me 64 mandate. Jo se nuk kishin probleme të brendshme, jo se gjërat që ngrihen në folklore nuk ka probleme që nuk qëndrojnë. Por ka shumë probleme që qëndrojnë, por rezultanta e problemeve ishte masakra zgjedhore. Dhe thamë të bëjmë kuvendin e partisë e pastaj të nisim një proces të argumentimit të kësaj masakre për ta ringritur PD-n aty ku duhet jetë. Qofse kthejmë kokën mbrapa, kemi një precedencë që ka figuruar si model suksesi. Në 2001-shin, Partia Demokratike doli e vjedhur nga zgjedhjet e 2001-shit, arriti të argumentonte masakrën e Dushkut, vjedhjen e vënë, arriti të binte faktorin ndërkombëtar për të qendërmjetës për të prodhuar një president konsensual, do u prodhua Zoti Mojsiu atëre, dhe PD-ja vazhdoi rrugtimin drejt pushtetit që erdhi në 2005-ën. Në 2021-shin kishim 10 herë më shumë argumenta se në 2001-shin lidhur me masakrën zgjedhore. Me një grup parlamentar prej 64 deputetësh, unë nisëm në këtë rrugë, futet problemi i liderit historik të PD-s dhe ka krijuar këtë bllokim të zhvillimeve brenda Partisë Demokratike. Çfarë do ndodhi 11 vjetor? Berisha vazhdon rrugtimin e vet, ka bërë disa aktivitete që i ka etiketuar foltore dhe merë shumë kuptim që kjo rezultante e foltoreve të quhet një foltore mëm që zhvillohet në një ambient më të madh që është Pallati i Kongresit. Pra, është një foltore kryesore, po thoni ju? Një aktivitet, një foltore kryesore. Po, jashtë kuptimit politik të fjalës, në kuptimin që merë kuvëndi në statutin një partije politike, mund të quhet kuvënd. Mund të quhet kuvënd. Në kuptimin politik, për atë që përcaktohet kuvëndi në statutin një partije politike, nuk mund të quhet kuvënd, dhe pavarësisht dëshirës time, apo të Zotit Berisha për ta quajtur, apo për mos ta quajtur kuvënd, nuk mund të quhet kuvënd. Sepse që të quhet kuvënd, duhet janë disa nenet statutit që e disiplinojnë. Firmat e antar e delegatëve. Firmat e antarve japin të drejtën për të pasur kuvënd. Dhe respekti i këtyre firmave të delegatëve, respekti i këtyre firmave të delegatëve e detyroi kryesinë e PD-s, sepse qofse do shikojmë për të qenë realistë dhe bazuar mbi fakte. Në fillim Zoti Basha tha që nuk do kemi kuvënd të zhvillim anti-amerikan në qendër të Tiranës. Kur u mblodhën, jo se u tëroq, është statuti i disiplinon veprimet e liderit. Kur erdhën firmat, kryesia e partisë ka detyrimin. Dhe këtu ishte një lëvizje deri diku mendoj pozitive e Zotit Basha që nuk i hyri në filtr firmave për të thënë janë kaq apo janë aq, derisa u pranua kishte një konsens, po ka firma. Tani qëndrojnë të gjitha, nuk qëndrojnë. Sot për shembull lexova firmat e Durrësit. Unë jam kryetar i Degës. Jeni ende kryetar? Në mënyrë të padisë, jo, kam dhënë dorëheqjen. Kam dhënë dorëheqjen dhe sot më duket po. Kam dhënë dorëheqjen ditë më parë në funksion në respektim të statutit. Derisa statuti e përjashton qëndrimin të njëkohshëm edhe të kryetarit të Degës, edhe të deputetit, unë kam dhënë dorëheqjen me kohë. Sot është një person tjetër, mos e apo sekretari i Degës, ju uroj të shkoj. Ti shkoj në bar. Realisht në këtë situatë jo aq të këndshme brenda Partisë Demokratike. Pra, derisa kishte firma nga Durrësi, kishte firma nga Tirana, po më thonin stafi i Degës Durrësi që edhe aty ka firma që nuk qëndrojnë. Po ka firma. Pra 1800 që besoni që çfarë? Jan 1500, jan 1800 apo jan 3000, deri diku janë firma që duhen respektuar. Dhe respekti këtyre firmave e detyroi kryesinë e Partisë Demokratike me respekt të statutit të shpallë që do mblidhej me datë 18. Okej, okay, por çfarë ndodh me gjithë ato vendime që do merren në 11? Do ketë në mblidhje njerëz, do mblidhen demokrat, ju thatë padyshim do ketë demokrat në atë takim, ju e quani takim vendime, foltore. Vendime kemi parë me çdo foltore ne. Çdo foltore ka marrë vendime. Një herë bën kryetari në Holland, njëri thot ish kryetari, vendime ka pasur me çdo fletore, pen kryetari, vendime ka pasur me çdo fletore, po ngelen vendime folklorike. Pra nuk do ketë asnjë fuqi juridike, nuk mund të ketë, apo si funksionon? Po tani si mund të ketë fuqi juridike? Neni 43 i statutit është i ndërtuar nga pikpamja juridike shumë sakt, që thot vendimin për të pasur kuvend e merr kryesia ose Këshilli Kombëtar. Pastaj vazhdon. Mund nuk thot vendimin për të pasur kuvend dhe kanë dhe 1/4 e delegatëve. Por thot 1/4 e delegatëve mund ta mbledhin. I kemi 1/4 e delegatëve që mund ta mbledhin e çojnë në kryesi. Kryesia mori vendimin për të mbledhur me 18. Në funksion të këtij vendimi që mori kryesia për të mbledhur me 18, kryetari ka detyrimin që të shpallë komisionin, ë? Me pesantar. Po, për të mbarvajtjen e punimit të kuvendit.
Pra gjërat janë të, janë të, nëse kryetari nuk është ushtron këtë detyrë, çfarë ndodh? Po, është i detyruar ta ushtrojë se ka shpallur, është shpallur kuvendi. Në mënyrë të padiskutueshme datë 18 kryetari do respektoj vendimin e kryesisë. Nuk ka, ka një vendim kryesie tash për të pasur kuvend me datë 18. Jo, këtë 18 e kuptoj, por unë thjesht dua zgjuar. Kemi 11-ën, çfarë pritet ndodh aty? Kjo është gjëja dilemë më e madhe. Po ne do shih, pra një foltore më. Është shumë e qartë se çfarë do ndodh. Kemi pasur vendime edhe te foltoret e tjera, do kemi vendime edhe te foltoria më, po një aktivitet i tillë mund të quhet. Dhe nuk jemi as kam as pak komod që flasim për zhvillime të tilla. Historia politike në Shqipëri tani duhet të ishte tjetër. Ku opozita thash duhet të ishte unifikuar dhe në bashkëpunim në solidaritet me shumë elementë të shoqërisë civile për të përballur me këtë qeveri dhe për të çmontuar të gjithë maskaradën e e blerjes së zgjedhjeve, ku shteti u përdor masivisht nga pushteti, janë me 10ra e 10ra argumente që kryejnë të bëjnë të mundur këtë çmontim. Dhe ne po detyrohemi të merrem me këto probleme që në fund fundit i kërkojmë ndjesë qytetarëve. Sinqerisht i kërkojmë ndjesë qytetarëve. Që nuk jemi me forcë të plotë aty ku duhet jemi. Dhe në fund do doja nga ju një parashikim tuaj, si do dali Partia Demokratike mbas kësaj situate. Shiko, çdo formacion politik në Shqipëri dhe edhe në botë ka pasur probleme të brendshme. Problemi sotëm i brendshëm i Partisë Demokratike është nga më të rëndë që ka kaluar, po të kthejmë kokën atë analizojmë pse. Partia Demokratike u vu para fillimit të këtij sesioni parlamentar në fillim të shtatorit përpara përballë një vendimarrje. Ku nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sekretari i shtetit kishte shpallur liderin historik person non grata dhe kërkoi pozicionimin e Partisë Demokratike. Çdo vendim që do merrte, si ta merrte Lulzim Basha, si ta merrte Këshilli Kombëtar, si ta merrte Kryesia, do ishte një vendim me kosto. Në qoftë se zoti Basha do e kalonte në heshtje, do kishim një parti të izoluar. Akoma më rënd dhe më shumë komod Edi Rama me opozitën kryesore të izoluar e çpallur non grata dhe një situatë shumë e vështirë dhe pa shpresë për Partinë Demokratike. Ky vendim që po ka kostot e veta jo të vogla, mendohet që me investimin e përbashkët të gjithë aktorëve, dhe këtu janë dhe kolegët që janë në foltorët e vetë zoti Berisha, ky investim i përbashkët mund të kalohet për të qenë vetëm kosto afat shkurtra. Po në linjën afat gjatë, partia të ruaj orientimin euroatlantik, për të cilët është shprehur dhe ka vepruar zoti Basha, por që nuk është në kundërshtim as zoti Berisha, gjithmonë ka shprehur. Patjetër. Partia ruan këtë drejtim dhe të gjitha palët mund të investohen që të kemi kosto afat shkurtra, me dëshirën e mirë që partia të vendoset aty ku duhet të qëndrojë për të shërbyer qytetarëve në përballje me këtë qeveri që duhet çmontuar. Do të shafira shumë faleminderit për kohën tuaj. Unë kam thënë gjithmonë, Partia Demokratike nuk është as e Bashës, as e Berishës. Shumë, është e demokratëve dhe është një asert kombëtar, kështu që të gjithë të tjerat janë kalimtar. Pikërisht. Si Basha, si Berisha do ikin një moment, por janë demokratët dhe shqiptarët sepse është forca që të vinë një moment në pushtet. Dhe urojmë që kjo gjithë kjo situatë zgjidhet sa më shpejt në mënyrë që kemi një opozit që t'i bëj opozit kryeministrit Edi Rama, i cili jon flasi për bashkëverisin. Faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi. Faleminderit.